Jo, përshëndetje shqipe dhe mirë se ardhët tani video re për gaming. Mirë se ardhët shqipe tani loj e re. Po më nej, e re për mu kështu me luj se ke ka dollë ma herët para 4 vjetë që shtu. Amo, o është e mirë shqipe se s'kena lujt moti loj me kara. Apo me vetura që shqipe tani. Dhe më thonë, o është Need for Speed Heat. Që ai bjen, hit i bjen shqipe edhe në nxejmje. Ku të nxejet diçka, që merë nxejmje. Dhe me thonë, Need for Speed shqipe, kush është fan si Need for Speedit e din se Need for Speedit ka ekzistu shumë moti. Edhe jëm fan si Need for Speedit se Need for Speedit shqipe është me gara me makina. Kjo dijet. Amo ka dhe polit që të njekin pas. Që ose shqipe dhe me thonë ishtim në listat a lojat e tjera, Need for Speedit është baba i që tyne. Sa i përket garave me të ardhë policia për mas, adin? Normal, tash edhe Forza Horizon është me makina, adin Forza Horizon. Mirë për shqipa aty nuk ka pëllit si këtu që është njekin. Apo kuptani, këtu dhe me thonë është Need for Speed i bashkë për që to është kryu e me një fjallë. Need for Speed atë shqipa i kum lujt gati mu i me thonë 4-5 Need for Speed. E kum lujt Hot Pursuit 1-shin, Hot Pursuit 2-shin, e kum lujt Most Wanted 2-shin, pas ta e kum lujt Need for Speed Hot Street, pas ta e kum lujt Need for Speed... Edhe një është Need for Speed Underground. Po, i kom lujt në PlayStation 2, PlayStation 3. Mirë po shqipe, mirë se ardhët të kjo loja. Let's go shqipe me që të lojnë e rejnë. Qo se e pëlqen një vazhdojna me pjesë 2 të këshyrmi edhe aty që apo bojna. Mirë po shqipe sa përfilim për këshyrmi njëherë që ka kome në adhonë. Qëtë Need for Speed hitin shqipe nuk e kom lujt. Ata tjerë të i kom lujt që tonë së kom lujt. O është i Need for Speed i majeri. The Speed Hunter Showdown is back as Palm City plays host once again to the state's foremost racing exhibition. Each day, thousands of eager fans will be hoping to catch a glimpse of the very best high-performance cars in action. But when the sun goes down, you can quickly find yourself in a far more dangerous territory. Welcome to the world of street racing. An underground scene inhabited by daredevils and speed freaks intent on tearing up the rules and breaking the law. Rising to meet this challenge is Palm City's very own Lieutenant Frank Mercer, head of the newly formed High Speed Task Force. Street racing has no place on public roads. Mark my words, if you are out there and you're engaging in this type of activity, we will find you. And if you think that you can get away by just hitting the gas, then you're in for a surprise. Because we are coming after you hard, and we are coming after you fast. A për kuptani që a po thot e shqipe? Trust me. Policia po thot në kanë tranue me qëta garat, me makina. Kanë ta shë po thot të bo gara, kitë kom i dënu. Ky policia po ankuat prej neve që po bëjmë garat. Do me thonë... Let's go, man! Para... Talk to me, Joe! How are we doing? Hanging in there! Good, just keep your foot on the floor. Okay, okay. Okay. Oh my god, let's go! What's the tea, Richie? There's some real let's speed go, in man. This race, Anna. Okej, do me thonë shqipe, jena shuk gara, duhet me nëzonë venin e parë, amo jem do me thonë me shuk të mi. Do me thonë edhe shuk të mi jenë shuk gara bashkë me mu, një femon. Pas ka edhe nitro, mujna me përdur. Uuu, ne, policia! Fasha zoti, policia! Shikane! Let's go, man! Oh, serious. He's bad news. Shikane policia për mas. There's some prime hunting here. No, policia për mas, pasha zote. Let's go. Oh shit, komë marrësuë. Nah, you ain't catching me, baby. You ain't catching me, pal. Sign the contract, big boy. Either are we. Oh my god. Speak for yourself. I'm out. What the hell? Nah, bro, policia. Whoa. Yeah, I'm slowing down, so I ain't backing down. Nah, so keep him no, no police. Got him in my sights, heading north through the city. Ooh, could you mess up speed, police? Such speed, car and police. Be advised, we've sealed off the north exit. Oh, two car, ayo, te tërkani antë një. Roadblock ahead of you, take a right. Oh! Oh my god, këtë këtyne ju kanë shu. Qërë mërë helikopteri, a është helikopteri që atë në alta për mdukët. No, you're trippin'.
Oh. There one, I'm tracking a full star crossing Mercy Bridge at the Eden Shores. Oh! Ah, ne, u tash me shkua. Gabim kumi. Ua, sulkime në zonë, oa, gja pëllic. Oa, gja pëllic. Okej, okay, i kumi kshipe pak. Bro, që kjo veni pëm duket si ku në Los Angeles. Në Los Santos që është. Okej, okay, edhe 500 meter. Një ajmë gej për mas. Do me thonë shipe i kena ikë policisë. Policia! I'm on the bridge! That cop trying to... No! Moon, policia! No, Carrie M! Mas! No! What did you do? What'd you do to that sweet-ass ride? You lost the car. He lost the car. No, Shaw. This is on you. You're gonna wish you never survived. Who says he did? What are we doing here? Sending a message. Wait, wait, stop! Hey, hey, he said... We're on camera back there! Shaw, hold it. So this is how we work now? These crews gotta learn. You try making a mockery of my unit, you're gonna take the fall. Frank, you're smarter than this. You wanna send a message? You need a messenger. You, get out of town. If we see you or any of your crew around here again, you're gonna be joining that car. You understand? Get up. Go tell your friends. Back to Ventura, and I'm taking Richie with me. But we're a crew. Not anymore. It's over. What? You're just gonna walk to Ventura? Yup. You're on your own. Që kjo vajza shipe kjo shoqe eme, që kjo flokët bjënd që i kojëm une. E dhe me thonë policia më ka nëzonë mu, më ka rokë kjerit për jurës. Më karo kjerri pi urës, më karo nuj, mu ka prish kjerri. Bro, what? No, mos bani muzik! No, mos bani muzik! Okej, okay, do me thonë shipe që shpëshini tash pjanis loja. T'ju kalzej pak se qka ka ndull. Qaj polici shipe që u mëdzuni mu t'ajo ura, më tha, veç edhe një herë tha me bom ju po, tha, se na shipe po thirë shmi si kur grupi i madhë që po bojnë shmi gara. Edhe më tha edhe njerë me bom e t'po, tha, normal, kime ungrë dënime kome shtim burë. Tham, ikni tha krejt ju që i një grup, ikni pik të qytetit edhe më zbëni gara mo. Kështu që shipe na s'kena mu ndol. S'kan me na ndol policia neve, na të bo gara. Kështu që tash janis shipe aksioni maj mal. Po më thot me zgjath shipe një karakter temin. Une shipe kisha thon që to të parin jo, jo, femnat jo. Që to jo, jo, jo. Kisha thonë shipe me marrë qëtë kinezin. Për shak se edhe taj filmi që është Fast and Furious është një Japona kineza, ku beti që është taj.
Adin, edhe jam është si ky, kështë që i ka marra kjarat e dhaj, kështë që pe marrë që t'jodin. Po, që ta pe marron. Edhe gati si unë e po duket. Mirë. Që ta pe marrëm shipe edhe ta shumë që shpë. Out of town, huh? Okej, dhe me thonë shipe, unë e tash, jam kret filestar, prej fillimit me janis, edhe me e kryu e një farë, që shme thonë, një farë aksionit madh me makina. Shtu që, cilën makinë shipe po e zgjadh me piqityne, kisha thonë me zgjadh shipe që të BMW janë treshen. Ekstreme bukur, bro. Okej, okay, sa për fillim shipe kisha marrë që të BMW. The Beamer? Yes. Go for it? Ah, nice choice. Can't wait to try her out. I know some people at the showdown. See about getting you a race. Gives me a chance to make sure she's working perfect. What do you say? Sounds good. Pas ka kjo loja dhe muzik shumë. Okay, where to? Well, you got a couple races to choose from. The one downtown is all long curves. Okay. The one in Eden Shores is all sharp corners. Take your pick and set a route to it on the map. Mir. Edhe këtu shipe ku ka njëjë sikur të Forza Horizon-i, që ki për mulqu gara, ki për me ble makina, ki për adin kështu me rol. Kështu që na shipe përshkojnë a mulqu gara të që kjo veni që tu. Circuit race, pas taj posta një tjetër, ha? Përshpak, ta shëtë të cila... Se që po që është kjarri tjetër, po menej mos du të me pos kjarri tjetër edhe une. Hajde që tonë për marrë shipe. Okej. Okay. Bro, far makin. No way. Shikon e far makin, o bro. E të qartë. You a racer? Nah, that was my old man. Roberto Rivera. Okej. Okay. He built that yellow 67 Camaro with his own two hands. Ish pak se kumi gabim duket. He left me the garage. Looks like he was good. Woohoo! Whoa! Sounds a big deal around here, huh? I'm not complaining. It's great for business. And if you race, you can make some serious bank. Okay. I can use that about now. You and everyone else in this town. Ish pak shipen fal, leve shpe kam qef pak mi anor zone në muzike se... Ekstra muzika për të qitë ka vesht. Dhe me thonë shipër përshkojnë atë qaj veni ku kena mulqu gara. Kjo kjerri alos pas ka nitro që shpëshijet. Wow, farë për mvele, zesh me valla. Ok, qëtu. Start. Në të ardhme shipe besoj kena me e ble na i kerë matë mirë, normal kerë atë e ri. Hey Dex, hey, be gentle with my friend here. Boom. Ok shipe, ajde ti kalzojnë a këtyne kush është boba. Ajde ti kalzojnë a kush është boba shipe. I'll talk to you after the race, good luck. Ti kalzojnë a kush është boba. Nea, valla, opa, oh! Oh, qaj shpejt koka benoa. Huku, qaj shpejt koka. I'll see you there, come and get me. Ui, shpejt koka qaj ve. Oh, që mërë mkalloj? Ekstremo shti jes që ati, ja? What? Bro, që shoj mund shpe që ka shpejt mi jetë. Aaaa, nashtë, është vet i maru, maj për me mkalu, shqipë, është story, është vet story i lojës, shqipë, për me t'kaluaj, aden. është vet story i lojës për me t'kalu, se s'ka shonsë, qatë shpejt me eca, që mërë ku ka shku? Oh my god. Ekstrem është tu e shpejt, aje.
Ai se dhe sa ta modifikoj këtë BMW-në o të kalzoj. Dhe sa ta modifikoj. Okay. Pretty good. I think you'll do all right. No, shtë i dyti shipe amo o shkon veti e marum story për aj me t'kalu. Kinës aj o shty me mua dhe në Dixi. E Dixi shipe on shumë maj fuqishem se une. E për që ato sun mund është me kalu këta. Mirë. Këto dhe parë që për parë të një qërë skit. Okay. Best thing you can do with all that bank. Mir. A mu im drejt me shko? Okay. Doesn't matter how great a driver you are. Everyone needs a good mechanic. And that's you, huh? You want to take on Palm City by yourself? Be my guest. Just saying, it's easier when someone's got your back. Bro, inshallah që ta muzikat nuk janë copyright se shumë të mira kukën. Dhe më thonë shipe ky, po më thot mu me shkuen dyqan, po më nejt te mekaniku edhe me ja vendos dë nitro këtina. Se ta shkun bo pare dhe me thonë. I'll come in close. Acha. I thought this city lived for racing. It all moved out into the street. No need for a raceway when every road's a racetrack. Okay. Ta shojm shipe tash t'ja vendosen një nitro. Besoj që muj edhe me modifikuën e BMW-n teme. Opa, një Mazda, jo. Jo, çfarë rombe që ky vesh pak, oj kam ngoj që o, që shë kua emrin Nis... Që shë pat mërë kjo? Nissan, o është? Jo, so Nissan. Nese. I can hear you in there. They don't care. Anna. Did Lucas sell you this? Yeah. You know him? You could say that. He's my brother. That used to be mine. Won my first race in that bad girl. She's perfect for someone just starting out. Fair enough. Hey, you mind telling me what their deal is? Oh, stock is limited around town because of the showdown. They're only selling if they know you're gonna put the parts to good use. Who says I won't? Okay. Okay. Do me thon shipe, kena me nërejsh karen këtu. Vesh pak, what? Hey, while I'm hitting up my contacts, you can get yourself down to the keys. There's a gas station out that way, I'll meet you there. Oh, and I downloaded an app on your cell phone. Thanks. Vesh pak. Thing acts like a cop scanner. We all use it, it'll come in handy, trust me. Vesh pak as... Let... Aha. Hey, it's Dex. Vesh pak. Po më thot me shku te Ana, ku është Ana mër? Aha, që? Po më thot me shku te Ana shipe vesh për me bon një garë me to. Po vesh pak, qysh me bon një garë ku unë erdha për nitro këtu? Nice. Vesh pak. Nice. Sometimes I run practice races away from the showdown if you want to come and work on your skills. No pressure, just some fun and some. Vesh pak, a mu i me mush kjarën edhe benzina? Sounds good. Great. I'll give you a call when I got the next one lined up. Later. Jo, mare. A mu dok që mush me benzin? Jo. Po mene i nashta s'kam nevoj tash. Ate përshkojnë a shipe një herë të Ana. Bro, fali shipe. Amo sëmë po muj me bo njejt këtë... Qështë të tja bëj speech volume për mos meni që ka po folin këta se po më dekoncentrojnë shipe ka jërë. Përshkojnë a shipe për që atje të Ana. Edhe t'i kalzojnë a që pëthoj ka jë mund t'kalzët që është gora. Pastaj pësoj muj në mërë këtu. Hajde ta shojmë. Bro, kallëzoni shipe qysh pjo do këtë loja. Pasha zotën ekstrem loje lezeq me qenka.
Adin, vetëm sa ka fillu shqipe kjo, normal, të ordhmen, ku të na nikin policia, aksion, adin, ka me pos. Aksionin e po në fillim, pastaj që në nëzuni policia, në ka thënë me ikë për këtë qytetit, e tash, dhe me thënë, po dënë një njeri i ri mu bo qashtu si qaj, me kjera, dhe me thënë, une që kjo Japone, ko mu bo, ko mi anëzun ati vendin shqipe, edhe thjesh ko mu bo i fuqishëm saj, si disa bëm kuptani. Pastaj policia samen, që shpojnë ka drift sa furt. Pastaj policia sa të menën se s'ko më kësi që bëjnë gora ku të më shemu. Let's go. Bro, ekstrem grafike le zeqme. S'kam fjallë, shqipem ka zën ju që ka menëni. Ta shë ku është ajo tash. Start. Ajde be Ana be. Ana, e mërë shqiptor, Ana. Nëjse Ana sa shqiptor, po shqiptor ke e ka në amna. Po nisën, ku ka qaj bënone, po e disha që o nisën, po... Pro, vesh pak se shumë ka mara ku t'ko muzike dhe mulqy gara, se ka jerë po bun shumë zonë. Let's go. Ajde. Shikaj e far golf e shipe. Aaaa, që tu mulqy gara, let's go. Ajde. Ajde, kusht ka që, gara mund që, ajde. Edhe pse një herë alo se ku modifiku BMW-n. Po kur ta, qashtu, qitë në foto, qitë në foto. A pi pëlqen Kerry, e di që pi pëlqen. Faleminderit, thank you, thank you. E kum plin 70.000 euro, po menej ma ka dhon falas njoni. Ajde, shipe ti kalzaj. Ajde. Ua, mos o shtyni, ju shtyf zoti. Qy. Ua, su nëm kalëni, mo, oti. Ka kaluaj tjetër që u konë story që ashtu se se lejaj, mo. Se lejaj pa shabacën. Qy ambulonca, shipe? Në rrës se... Ecim shumë ambulonza në shpëtën. Shumë keq ka s'kom nitro për nese. A, i pari shqipe. Ta olon t'a boza i pari. Shola s'ta vjen policia. Finish. Aaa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 
Sa më tha bën e mërë shqipe. I got some dope shots of you in the race. I can't wait to post these. Yo, check it out. You see anything you like? All of them. Think they'll be up for a race? Nice. Oh, Petu Ferrarin! Petu Ferrarin! Before they give you a shot. Give me this. Who's give that? Me this Ferrari, please. The league. They've been around oh, for give years. Me this Lambo, please. Give me McLaren. They surface oh and my god, fuck Carlo. Once you're in, it's access to everything. Best cars, races, parts. You want to know why we're here every single night? That's your answer. Po më thëtë shqipe kje mund është me bo dhe që ta kjera që i poj e tash. Oh, shituro. Oh, oh my god. Oh, mos bese s'kam qef në përshim me vozi se knosh nga krejt. On minutes we have reports of a street race in progress. Suspects last seen driving at high speeds near west side. Oh, policia. Policia o shqipe kanë lejmrue, i kanë po disa njerëz. Tulshu gora. No way. Mos. Ka. Let's go drift boy. Ajde shi peshkem ta ngucim policin pak. Ku është policia? Ku është po?
Ate shkem të ngucim polic të pak shqipe, që atë e naltë këpa policia. Ate të ngucim polic të pak shqipe. Qa ku është policia? A? O është të mnjek policia. Let's fire up the night. No, po ma thoi ka... Got a hot shot rolling around in a BMW M3. Bro, që qysh pa ma thojnë emrin e kjarët? Po thojnë BMW M3, bro! Po ma thojnë emrin e kjarët qëfar është? A, kom rajt policin! A, ka janin na policia, shikane! A, so në nëzini mo pa shafa majlë. Numskull just broke the line of sight. Bro, sa fort, po fol kanë policia, po thojnë na ka mësht... I want that driver found, no excuses. Wow, sa fort, po fol kanë policia, kur pi ik policis, po thojnë... Aden X personi na ka ik e ka shku rrugës tjetër, aden. Po ma qenë mallin si kur Fast and Furious në Tokyo, bro. Okej. Okay. Nalo që tu shqipen që të shiun. Ta me thonë shqipët e mija, ju e dini që të kjo loj... Screw it, let him go. Don't be surprised if you see that on your social media feed in the morning. Do me thonë... I did everything I could, but this car is shit. Dhe me thonë shqipe, këtu mujna me ble kjara 3. Ju e dini shqipe, mujna me ble qëta kjara që i kena po. Normal, kjo, kynit for speed i shqipe është me story. Dhe me thonë e ki me story, qyshe po të dhju që ka filma. E story, këti nit for speed i sa po muj me vrejt une shqipe është që... une, ta shqem të bo një racist. Dhe me thonë një race, që bëj race, adin. Edhe komu bo një furt ndoshta shumë, me qështu komu shku story dhe në fund, s'pa ti që është mja u përshkryta, bro. Me kuptani vet. Ka që ka qenë shqipe kjo epizod, në që se ju ka pëlqy shqipe kjo Net for Speed, e vazhdojna me pjesë 2, pjesë 3, dhe i sa ta këshirëmi dhe i ku përshkojna. Mune kisha vazhdu me gjithë shef shqipe, me kështu qëfa kjara mujna me marë, mi modifiku, mi ikë policisë, e kështu me radhë. Ka që ka qenë shqipe, like, comment, subscribe, edhe mirë pafshim.